që mund të zhvillohet një ide që gatë. Ti mund t'i kesh idetë më të bukura se Romeo dhe se Roza. Se më të nëzëm disa opcione dhe jemi në kotër dhe nuk tuar. Mu idea jo të mund përgjë më shumë se ka dy. Po mi më mirë, uj, nuk kisha ide. Unë s'dash ide. Po, unë nuk jam e obliguar të më përgjë gjëja jo të, ose të më përgjë se s'bën gjëja rozë. Nuk jam e obliguar, nuk përgjëja jo. Futbolin e bëjmë tamam, ku na jepin një zarf. Ti lë moralet. Votoni dy ide që ju kanë pëlqyer nga gjithë këto që u thanë dhe vendosin. O Jetmir! Se s'ka mënyrë tjetër, Roza. Edhe, e di për çfarë po vjen keq, që do përdori, në ta reklamë. Po pikërisht, po pikërisht, po pikërisht, këtë se ta bësh zjarin me atë e zhëtë kështë ke në profil. Hoksitori, votoni pra du i dekë, kështë për që o ma shumë. Shko, shko, po lini moralizmë. Pikërisht, e di ku do dali që shuat bishëm si primitive unë. Më falj një sekondërike, fantazia jo të Romi është shumë e bukur për të bërë, për të bërë në një studie, në një kapanon, për të realizu me efekt 3D. Po mendoj se kjo është fuqia që ne kemi që ta bëjmë me pushtet tonë. Kjo, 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 primitivët apo nuhatjen, se ishin dy ide që ngelën në fund. Këtë doni ju, dha, unë se kam problem fare, që se unë u vesha për i problem. Po lini moralizmat komplet e opinionet, a votojmë? Votojmë. Votojmë, jo, gjë. Gjë se nuk ka sens, gjë. Për mendimin tim, bëjmë atë që të edhe prapa jo nuk është e bukur, sepse dhe rikës nuk i përqeu që njëra të vinte ere mirë, të tjera nuk vinte. A, hiqe, hiku, ngelim të primitive. Te primitive. Po që të themë, unë s'pëlqen që Roza të thotë fundin. Po, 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 unë jam të bashkë kjo, moj, po s'ka mund se t'jem unë si primitive aty një. Po e të që e prajshim se s'kën tjetë. Me sa që e prajshim. Unë sem që nuk do të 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 Vetëm se s'ma jes ide, vetëm se nuk përjashtohem, do të se unë s'du t'a bëj fare, okej, s'm intereson fare protagonizmi, me që po e thuk shu, me që po, që do me thënë që do e bëj fundi Roza, që po më intereson që do e bëj fundi Roza? Po të mora një shembul që po t'ishte për protagonizm, po kush po flet për protagonizmi? Ore, ka shte ligë, jeni ju më? Po jetë vëndasim për të shkallë që a mujë qunë ati, që ka dojnë në kafe, që ka dojnë në jula, nuk po flasim për primitivitet. E, u qa primitivitet? Jeni nuk e po që s'kenë në tjetër, me nuhat, që kalujnë të treja dhe jula ka fizatë jetës që me ty duhet shkosh dakord, vetëm nëse të jetë si mas fjes. Të betëm. Nëse të jetë si mas fjes shkon dakord, nëse keni jetë ndryshe nga ty nuk shkon dakord. Po, nuk funksionon. Ti nuk dhe as një ide, ti ta nuk e bëj. Lash dy ide, nuk dhe as dy ide, tjetër dhe një ide. Që të sojë rikë, që të është pjesë e grupit. Ska më debatë, se Franqë i ku. Olia, se zdo ju majtë të dyve. Se i ku Franqë, s'ka më debatë. A mi më do djetim se zbër mas pjesë, këti te me shku dhe akord me këte, nuk e kuptoj. Ok, dhe gjota shim, se duhet bashkë punosh pa tjetër dhe s'ke nga e luëm sumatricën motër. Po po, e di. Duhet me bashkë punosh. Me mos me e po farë, për mënyrë për targonizmë një Ariola. O, zotë, o rike, po e haqë moj primitivitetin, po ta thot dhe Roza, se te unë s'pas ke besim të fjallës farë. Jo, pa ka pa. Pse jetu në detyru me të bërti, se jam të të po që e të. Po pse jetu i qërë të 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 mërë vla. Kërkon të debat në zonë. Po pse më vla i që të banë. Që të shënë ti me unë dhe debat. Ola, do të gjoni! Wow! Ti këtë bina i debat, a mamë ndaj unë apë do më bashkë të këtë. Po hajde shpirtë. Thuj rike. Po ne gjithë zgjuar. Ma lini të flas. Po bëni ju ti. O rike, po flasim për skenën që janë tre çuna të ulur të shkallët dhe kalojnë tre vajzat, Ariola është me kafe në dorë që të Ariola kthin kokën. Der, ha. Aty ty nuk të pëlqeu se të unë smuk thjesht kaloj kot. Po s'do më bëjot. Ba lart ta flas. Unë aty po them që ti të futesh në aktrim e interpretim të trupit që po mundohesh ti joshësh me gjestin, me kështu, mund të ndalosh, mund të lyesh buzët, mund të interpretosh, kaloj unë kohë po se vrisni mandjen. Unë në fund, ku këtë e kokën, te kafja që është Ariola me kafen, unë po deshe ti, dal edhe ma të mpimës edhe ta këndoja të pjesën time. Unë e kuptoj që do të dalësh pa tjetër, të bësh diçka të bukur, si gjithë të tjerët, dhe nuk po përshtatë të shurike. Unë po kërkoj të përshtatë të shurike. Jo, seci, po fut mi një ide,
Disi ti dhe që ti interpretosh. Zdo me bë fare dhe se vlaj mamë thot mos me bon se bëj. Me që po e vende ti kështu. Po qa kemi bë fare? Ojo, po se më qatë kokën, që gjë jo, nëse ti zdo me kazinë, e jo me qatë me kokën. Faktorizimi plan. Nuk po merre dot më me Francin, bëk toma bete ç'a. Ka që thjesht. E pan që me Francin nuk dile dot në praj. Mund kesh një buzë. Edhe s'po ndonë ka. Ka, kanë të drejtë për të gjën. Ta s'es në të gjën gjithë të madhe për një gjë të bukur. Jo. Është çështja e interpretimit, o vlla, është çështja e interpretimit. Ne kemi keni marr kështu edhe s'është puna as nuk do të dal, as nuk do të flasim për këtë pak. Do të ngojmë fare. Do të thyej buxhetin, por do faktorizohet ç'a do bëj. Kjo është asnjë mënyrë. Romeo lëri komentin. Buxheti është ty. Romi, buxheti është ty. Buxheti është ty. Je vërtet aty kemi slogan Lori se nuk harrova dhe